Socialistët mohojnë pretendimet për një marrëveshje me Ali Bejain për avokatin e popullit. Emri propozuar ka qenë pjesë e Partisë Demokratike. Berisha thot se kryeministri Edi Rama kërkon të kap avokatin e popullit, sulmon edhe prokurorin që sipas tij nuk po hetojnë plotësisht inceneratorët. Vrasja e biznesmenit Edmond Papa në Tiranë po shkon drejt zbardhjes, krimi dyshohet se ka lidhje me atentatin ndaj dy shqiptarëve në Athinë. Gjykata e lartë lënë në fuqi vendimin për Aldo Baren, ish kreu i bandës famkeqe të Lushnjës, do të vuajë dënimin me burgim të përjetshëm për krime të rënda. Përshëndetje të gjithëve, dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Partia Socialiste ka hedhur poshtë sot pretendimet për një marrëveshje me demokratët e Ali Bejait për kandidaturën e avokatit të popullit dhe atë të antarit të gjykatës kushtetuese. Sipas Damian Gjiknurit, rrëzimi i Ledio Brahos nga mazhoranca është bërë pasi ai ka qenë pjesë e strukturave të PD-s. Numri 2 i socialistëve Damian Gjiknuri thot se mes partisë së tij dhe asaj demokratike që drejtohet nga Enkeleda Ali Bejaj, nuk ishte asnjë marrëveshje që vota pro për Ledio Brahos si avokati i popullit të këmbejë me atë pro për Ardian Voranin si antar i gjykatës kushtetuese. Në seancën e fundit parlamentare për 2022-shit nuk u arritën 84 votat e nevojshme për zgjedhjen e avokatit të ri të popullit. Mes dy kandidatëve Altin Goxhe dhe Ledio Brau, ky fundit i preferuari i grupimit të deputetëve mbështetës të Enkeleda Ali Bej, u rrëzua nga socialistët me argumentin se është zgjatimi strukturave të Partisë Demokratike. Shumë i politizuar dhe është, le të themi, është direkt si një zgjatim i zyres së Partisë Demokratike në të gjithë aktivitetin politik saj, përfshirë kështu do të kthejë edhe pozicionin i tij në të qenurit si avokati popullit. Po aq Partia Socialiste thot se mes kandidatëve për antarin e 9 të fundit të kushtetueses nuk është bërë asnjë përpjekje që të ishte Ardian Dvorani. Të shpallurin kampion i drejtësisë nga Departamenti Amerikan i Shtetit e votuan vetëm 14 deputet. Kur ka një renditje nga KD-ja, e cila mund të përmbyset vetëm me 84 vota, qasja jon ka qenë që të mos bëjmë përpjekje për të bërë vota për të përmbysur një renditje të një organi që ka gjykuar më drejt nga ana profesionale, jashtë ndikimit politik, siç është KD-ja. 4 muaj nga vendoret e majit, ky është parashikimi Damian Gjiknurit. Partia Socialiste ka pamundur të zbresë 9-40 bashki. Ende pas zyrtarizimin e kandidatëve për krye bashkia nga krye socialisti Edi Rama, Damian Gjiknuri shpalli fitoren e PS-s në Elbasan, qark të cilin e drejton vet. Partia Socialiste do të fitojë. Zoti Boçi nuk profesor në gjë të re. Zoti Boçi ka qenë kryetari i Partisë Demokratike, ka qenë ish pushtatar, është një figurë mbi 20 vjet që qarkullon në politikë në Elbasan. Mos harrojmë, ka humbur zgjedhjet në vitin 2007 kur Partia Demokratike ishte në qeveri. Në Shkodër Benet Becin e vlerëson si një kandidaturë të mundshme, duke lënë të kuptohet që ndryshe nga vendoret e pjesëshme të 6 marsit, në 14 maj kandidatët për kryebashkiak do të kërkohen edhe nga radhët e deputetëve. Beneti është një kandidaturë jashtëzakonisht e mirë, një kandidaturë që do t'i bënte nder Shkodrës. Nuk është se me këtë do të konfirmoj që do të jetë Beneti, pasi zoti Beci si shumë kandidatë të tjerë do t'i nështrojë një procesi konsultues. Për kryetarin e Partisë Demokratike, procesi për avokatin e popullit është një përpjekje e qartë e Edi Ramës për të kapur edhe këtë institucion. Në komunikimin me gazetarët, Berisha ka përsëritur akuzat ndaj prokurorisë së posaçme SPAK, duke thënë se kontrollohet plotësisht nga kryeministri. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi mazhorancën se përdori seancën e fundit parlamentit për t'i marrë opozitës edhe avokatin e popullit, duke bërë që përveç Bashkisë së Shkodrës, Partia Socialiste të ketë çdo pushtet në Shqipëri. Gjatë një konference për shtyp, Berisha deklaroi se mazhoranca rrëzoi çdo kandidat të opozitës për avokatin e popullit, edhe pse Partia Demokratike kishte paraqitur kandidatura të denja për këtë post. Edi Rama tregoi me intolerancë totale se nuk do prenonte asnjë. Do ta mirëte vet kandidatin. Berisha komentoi edhe zhvillimet e fundit me dosjen e inceneratorëve. Sipas tij, mbyllja e timit për inceneratorin e Fierit, pa asnjë akuzë për kreun e bashkisë së këtij qyteti Armando Subashi, tregon se prokuroria e posaçme nuk po hetohet përgjegjësit real të kësaj çështje. Nuk ka gjë më të njëanshme, më kompromentuese se sa kryetarin e bashkisë të Fierit.
përgjegjës direkt për të gjitha akuzat që janë bërë për insineratorin e Thirrit. Përgjegjës direkt. E përjashtojnë nga akuzat, kjo dëshmon qartë se skapi partisë po zhgryhet në grashdin e qindra milionëve të insineratorëve. Berisha akuzoi prokurorinë posaçme edhe për rastin e ish-ministrit Arben Ahmetaj. Të fshesh dokumentat për Arben Ahmetin, të fshesh dokumentat brenda skapit, këto tregon se aty është, aty vlojnë milionat e eurove të djegësave, se ndryshe s'mund të bëhet ajo. Kryetari i Partisë Demokratike komentoi edhe vizitën e kryeministrit grek në Himar, duke theksuar se nuk ka dilema për statusin e Himarës. Kryeministri i një vendi, mik, vendi fqi, mund të vizitojë çdo pjesë të territorit. Por natyrisht, kjo nuk do të thotë pse ku shko, se ai është grek dhe ku shkon ai janë grek të tjerë. Kjo larg çdo koncepti. Ka kaq shumë dokumenta për Himarën sa nuk mund të kapërcehen me asgjë. Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka shkarkuar pak më parë kreun e shërbimit sekret Helidon Bendon. Në faqen zyrtare të presidencës është publikuar dekreti për lirimin e Bendos nga posti i drejtorit të shërbimit informativ shtetror me propozim të kryeministrit Edi Rama. Deri në emërimin e drejtorit të ri, funksionet e tij i kryen zëvendës drejtori Oljan Kanushi, i cili e mori detyrën në 24 gushtin e këtij viti. Helidon Bendu emërua në krye të shërbimit sekret në nëndorin e vitit 2018. Ai është bashkuar shërbimit inteligjent në vitin 1995 dhe ka qenë inspektor karriere përpara se të merrte drejtimin e shërbimit informativ shtetror. Gjykata e lartë la në fuqi vendimin për dënimin me burgim të përjetshëm për Aldo Baren, ish kreun e bandës famkeqe të Lushnjës. Vendimi erdhi 5 vjet pasi gjykata kushtetuese ktheu çështjen për rigjykim në gjykatën e lartë, pasi kjo e fundit i refuzoi atij shqyrtimin e rekursit. Në këtë kushte ishte oficeri i forcave speciale Alfred Shkurti, i njohur ndryshe me emrin Aldo Bare, do të vijojë të qëndrojë në burgun e Peqinit, ku po vuan aktualisht dënimin. Gjatë trazirave të vitit 1997, Aldo Bare krijoi bandën e Lushnjës, e akuzuar për 10 krime të rënda si vrasje, grabitje, pengmarrje dhe gjobvënje. Drejtori i Policisë së Tiranës deklaroi sot se vrasja e biznesmenit Edmond Papa është drejt zbardhjes. Ai nuk bëri të ditura detaje të tjera, por burime nga grupi hetimor thanë se po verifikohet lidhja e krimit në Tiranë me atentatin ndaj 2 shqiptarëve në qendër të Athinës. Atentati me 9 plumba ndaj Edmond Papës pas ditën e 16 dhjetorit në kryeqytet është drejt zbardhjes. Kjo është konfirmuar nga drejtori i Policisë së Tiranës, Tonin Vocaj. Për hetimin e kësaj ngjarje të rëndë kriminale, po funksionon edhe në këtë moment një grup i posaçëm hetimor. Ne nuk mund të ndajmë më shumë me median dhe me publikun në këtë moment. Është një hetim që do të marrë kohën e nevojshme dhe shpresojmë që hetimi të sjellë rezultate pozitive. Nga provat e gjetura deri më tani, dyshohet se ngjarja është lidhur me ekzekutimin e 2 shqiptarve në Greqi, Kreshnik Çerçizaj dhe Armando Ogranaja. Në këto kushte, Blutë e Tiranës i ka nisur një letër porosi policisë greke, pasi shkaku kryesor lidhet me zhdukjen e një ngarkese kanabisi prej 700 kg në pronësitë e Edmond Papës. Po aq e lidhur me këto dy krime, dyshohet se është një tjetër ngjarje e rëndë. Atentati me tritol ndaj 27 vjeçarit Aleksander Sadikaj më 11 qershor te rreth rrotullimi i Saukut. Të trija këto ngjarje dyshohet se kanë lidhje me njëra tjetrën. Mirpo pritet që gjithçka të konfirmohet përmes hetimeve, ku pista kryesore mbetet ajo e prishjes së pazareve të drogës. Edmond Papa me origjin nga Fieri, prej shumë vitesh jetonte në Sarand. Në qytetin bregdetar ai ishte pronari një hoteli luksoz. 49 vjeçari ka pasur precedent penal edhe në Greqi, ku ka qenë i dënuar për trafik droge.
Ishë kryebashkiaku i Himarës, Vasile Bolano, është lënë në arrest të shtëpie nga gjykata e Vlorës për aksidentin me vdekje ku humbi jetën adoleshenti Elio Hamiti. 66 vjeçari akuzohet për veprën penale, shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor me pasojë vdekjen. Shkak për lirimin e Bolanës u bë gjendja e tij jo e mirë shëndetësore. Kjo pasi ishë kryebashkiaku ndodhi në spital, kur u dërguat drejt gjykatës për shkak se pas ngjarjes së rëndë kishte shfaqur probleme me zemrën. Aksidenti i rëndë ndodhi pas ditën e sëmërkurës në afërsi të fushës së sportit në Llogara. 17 vjeçari Elio Hamiti, teksa ishte duke kaluar rrugën për të shkuar tek lokali i gjyshës së tij, u përplas nga makina tip Benz që drejtohej nga Bollano. Studentët thonë se me çmimet e rritura nuk mund të përballojnë dot nevojat e tyre për ushqim. Për këtë qëllim, ata kanë depozituar në Këshillin Bashkiak një nismë për rikthimin e mencave publike. Lorenzo Sina është një nga 6650 studentët që ka firmosur një nismë ligjore për ndërtimin e 4 mencave publike që u depozitua këtë të premte pranë Këshillit Bashkiak. Për të riu nga Gramshi që ka zgjedhur fakultetin e drejtësis, shpenzimet për konsum janë shumë të larta. Të shpamullim asë rëndojnë, ndonë duke parës që edhe çmimet janë të larta për rrogat që ka këtu, një kosisht dhe me rritin e inflacionit, sigur që ndonë, ndonë shkon, mund të shkojnë gjysë më argjene viditore, shkon përgjysh për ushqimet. Në konë të në gjyra tjera si blerë e librave, blerë e robeve, sa publiket cila supozoj që dherim tani t'ishtë ndërtuar. Për mua si një studet drejtsis, kjo është për te i thjesht një njësëm ligjore. Gjo e drejt është ndërlidhë mirë tjetërn, edhe praj shko sa është t'il, ajo nuk është thjesht e gjiston, ne duhet t'a kërkojmë ato. Studentët theksojnë se kanë edhe mbështetjen e pedagogëve për rikthimin e mencave publike në vend, ndërsa kërkojnë çmime normale si në vendet e rajonit. Statuti i rezidencave studentore parashikon praninë e mencave si pikë kryesore të tij. Sot në Shqipëri nuk ekziston asnjë mencë publike. Studentët e shteteve të rajonit e gëzojnë këtë të drejtë, dhe studentët e Shqipërisë së para 30 viteve e kanë gëzuar këtë të drejtë. Në Kosovë, një vakt në mencën publike kushton 0.5 euro, ndërsa në Shqipëri, një vakt në vencje të mbushi barkun të zbraz xhepat. 2.900 euro i duhen një studenti për 9 muaj që të hajë në mënyrë modeste vaktet. Të rinjtë shprehen se do t'i shkojnë deri në fund kësaj iniciative në mënyrë që t'i jepet fund privatizimit të mencave. Personat me aftësi të kufizuara do të hyjnë nesër në një grevurie në Elbasan. Ata kundërshtojnë një vendim të qeverisë i cili i detyron të shkojnë tek mjeku duke i sorullatur pa shkak. E shtuna shënon nisjen e grevës së urisë së personave me aftësi të kufizuar në Elbasan. Mos gjetja e një zgjidhje me Ministrinë e Shëndetësisë për heqjen e pagesës së paaftësisë ka detyruar para dhe tetraplegjikët që të marrin vendimin ekstrem. Ata kërkojnë shfuqizimin e një vendimi të qeverisë që i detyron të shkojnë vazhdimisht për kontroll pranë kempit veror, pavarësisht se kanë statusin e invalidit të përhershëm. Po ashtu ky vendim u kushtëzon edhe ndihmën e paketës higjeno-sanitare. Këto kam bëjë shemën, kam hapi i plan pilot në fjallë për Elbasanit, jem netë parë që i përfutim që njestër, që i përqajnë sotë invalid, nesë më të qajë edhe Durrësi, më të qajë edhe Shkodra, qajë gjithë Shqipëria, ke basys. Për ne i bëjë hidrë gjithë rrethë, që të bashkohen me protestët tonë, sepse protesta jonë është e legjitimshme dhe është e kundërshtueshme me ligjin. Sepse ne jemi mëna ligjit. Mja im është një objekt i palvisëm, aty ku e lehet e gjen. Çdo gjë i bën vend. Edhe kështu që çfarë presim më për sajtën. Ajo dhe kur neve lajmë shplajmë, gruajime së rrotullot në të vetë merë njështë dikume tjetër që e ndimojnë aty se s'kanë qaj bëjnë. Qo se nuk do bëhet rrugëzidhe të neve do ngordhim këtu të gjithë në grevë. Unë do marrë dhe gocë nda bi këtu. Të dëshpëruar, para dhe tetra plegjikët theksojnë se po trajtohen në mënyrë selektive, pasi një pjesë të tyre u është të hequr fare kempi. Është selektim direkt. Pa, në të dosje, në njësinë shalës, të dosje, i hiqe të kempi, dialektim që është e di gjithë i zonë, e shilindru, e rëblegjik, nuk ka mësu hiqe të dosje, është selektim. Në rang vendi, nga kjo VKM penalizohen afërsisht 3.000 persona me aftësi të kufizuar, ndërsa kjo është protesta e dytë që kjo kategori zhvillon. Një sulm kibernetik sipas bankës Credings ka prekur vetëm një sistem periferik që nuk ka sjell asnjë dëm në të dhënat e klientëve. Vetë banka nënvizon gjithashtu se të gjitha llogaritë janë të sigurta. Banka Credings ka bërë të ditur se ka rënë prej një sulmi kibernetik.
Përpasoi një sistem periferik i bankës së shprekur, por ai është izoluar duke siguruar që janë zbatuar masat më të larta të sigurisë informatike. Për të shmangur shqetësimet e qytetarëve në një njoftim për shtyp, banka sqaron se ky sulm nuk ka arritur të cënojë sigurinë të dhënave të klientëve. Llogaritë e tyre bankare janë të paprekura, thuhet në njoftimin për shtyp. Në deklaratën e saj, banka nënvizon se në bashkëpunim dhe me partnerët ndërkombëtar ka marrë masat e nevojshme ligjore, duke njoftuar të gjithë organet rregullatore dhe mbikëqyrëse, të cilat po ofrojnë mbështetjen e tyre. Kredin së rikujton se publikimi informacioneve personale përbën shkelje ligjore, ndaj kërkohet ndalimi shpërndarjes së tyre në mënyrë të paautorizuar. Banka kërkon gjithashtu mirëkuptimin e klientëve dhe përforcon më tej qëndrimin e saj duke garantuar sigurinë e të dhënave. Tre makina u përfshin nga flakët në orët e para të mëngjezit të kësaj të premteje në Shkodër. Ngjarja ndodhi në lagjen në Ndocmazi, ku mjetet ishin të parkuara. Zjarri ra fillimisht në dy makinat luksoze tip Benz të vëllezërve Antonio dhe Kledi Docina, por nga flakët është djegur pjesërisht edhe një makinë tip Volkswagen që ishte parkuar aty pranë. Policia po heton nën dyshimet për një zjarrvënje të qëllimshme, por nuk përjashtohet dhe mundësia e një ngjarje aksidentale. Ashtu si që ka bërë tradit tashmë në prag të festave, Rion Velia i ka shërbyer vetë drekën në qendrën sociale në kombinat. Ai ka kërkuar nga qytetarët më shumë solidaritet me njerëzit në nevojë. Në prag të festave të fund vitit, kryetari i bashkisë së Tiranës Rion Veliaj dhe myftiu i Tiranës Lauren Luli shërbyen këtë të premte drekën për njerëzit në nevojë në qendrën komunitare të qëndrojmë së bashku në kombinat. Në ditët e pandemisë kishim nevojë për doktor, për mjek, për specialistë që shkonin infermier deri në fshatin më fundor. Dhe Laureni është për mua një mik, një shok, një vlla, jo i ditëve të bukra, ku ne sigurisht nuk hezitojmë t'i themi njëri tjetrit gëzuar vitin e ri, gëzuar bajramin, agjërim të lehtë, po ky është një shok për ditët e mia të vështira. Kryebashkiaku u bëri thirrje qytetarëve të Tiranës që të kontribuojnë sa munden për të bërë të lumtur personat në nevojë. Kemi përgatitur mira pako për fëmijët në nevojë. Duam që në të gjithë qendrat sociale ne të festojmë festat siç po bëjmë sot, po dua t'i bëj një thirrje dhe atyre që na dëgjojnë, që na ndjekin, që ndoshta i kanë në rregull punët, i ka bekuar Allahu, i ka bekuar Zoti me të mira materiale, që ndoshta ju dalin po dhe ju teprojnë. Nëse janë te kjo kategori, ata e din vet kush është në nevojë ke pallatit tyre, kush është me aftësi ndryshe, kush është ndoshta një emigrant që sa na ka ardhur në Tiranë dhe ka nevojë për solidaritet dhe për ndihmë. Erion Velia i kërkoi më shumë solidaritet dhe dashuri në këtë ditë festive. Tre kompozitorë të rinj u vlerësuan me çmimin Çesk Zadeja nga Ministria e Kulturës. Ky konkurs synon që të nxisë të rinjtë që të mos i braktisin studimet në këtë degë të Universitetit të Arteve. Të rinj që studiojnë për kompozim në Universitetin e Arteve janë gjithnjë e më të pakt. Sot, ndërsa kjo deg rrezikon të mos ndiqet nga asnjë student, Ministria e Kulturës ka marrë nismën për t'u ardhur në mbështetje krijuesve të rinj përmes një fondi, duke dhuruar kështu për herë të parë tre çmime në konkursin për kompozitorët e rinj Çesk Zadeja. Çmimi i parë shkoi për Sergio Beqon, i cili e sheh këtë organizim si një hap të rëndësishëm për rrugëtimin krah emrave të kompozitorëve të mëdhenj. Nisma është shumë e rëndësishme, edhe ne domethënë kemi atë, po them, dëshirën e mirë tani që të luftojmë edhe për vitin tjetër, edhe për të futur ngar akoma më të fort me edhe me më shumë konkurrent dhe me më shumë pjesëmarrës në vitin tjetër. Po ashtu, edhe fituesi i vendit të dytë, Kris Sopiqoti, dhe ai i vendit të tretë, Jetmir Zaganjori, apelojnë ndaj studentëve të rinj që të mos stepen në rrugëtimin drejt muzikës. Është pak drek i vështirë, sepse edhe veprat siç e shikoni ju janë për një publik të caktuar, ndoshta nuk është për një publik më shumë të madh dhe bie pak interesi, domethënë, po që duhet evente të tilla bëjnë që edhe të rinj të shikojnë, domethënë edhe të mendojnë që ka diçka edhe për ne, nëse nisim këtë rrugë duke studiuar shkollën. Kjo ishte një ndihmë shumë e mirë për gjithë tritë, sepse do i jap shpresë. Sot nuk ka, shkolla e Universitetit e Arteve nuk ka më student kompozicioni, sepse nuk kanë më shpresë. Ky konkurs rrit shpresën e studentëve të rinj që thonë, "Ok, po vazhdojmë, mos punojnë gjithë si tjerë." Un kam thirrje që punojnë për vete, sepse nuk është vetëm Shqipëria, kanë mundësi të punojnë edhe jashtë.
Fituesit janë përzgjedhur nga një juri ndërkombëtare, ku mes 7 konkurentëve të vetëm u përzgjodhën 3 më të mirat. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe miru takofshëm.